Para të pranishmave, prorektori Fakultetit Arber Sheliku theksoj se Ministri Davutoglu ka kontribut të rëndësishëm në zhvillimin arsimit në Turqi dhe më gjërë, gjatë ko kur ka punuar si profesor dhe bashkëpunëtor në më shumë universitete botërore. Vizita e profesor Davutoglu dëshmon qartë për përkushtimin e ti personal, por edhe të qeverisë turke se vendi ynë ka nevoj për mbështetje afatgjate të vendeve mike, që në një plan, po ashtu afatgjate do të garantoj stabilitet si ekonomik ashtu edhe politik. Kurse prania e ti në Universitetin e Tetovës nuk mund të quhet vizit, sepse profesor doktor Ahmet Davutoglu është në shtëpinë e vetë dhe tashmë bën pjesë të patjetërsueshme në komunitetin tonë akademik. Dhe dihet fare mirë se antarët e një komuniteti akademik mbajnë përgjegjësi për njëri tjetrin. Jo vetëm sot për sot, por për gjenerata me radhë. Nga ana tjetër, kryeministri turk dërgoi mesazhe përpaqje midis të gjithë qytetarëve në vend dhe përsëriti përcaktimin e Turqisë për mbështetje të përhershme për Maqedoninë. Për shqiptarët e Maqedonisë, Davutoglu theksoi se shqiptarët dhe turqit janë një familje. Usually you assume that there are two groups, Turks and Albanians. Kur neve themi se turqit dhe shqiptarët të shumica i ndajnë në dy grupe, por po të shihni në Turqi kemi familje që jetojnë bashkë me turqit, me shqiptarët. Prandaj un them se shqiptarët dhe turqit janë një familje. Në këtë takim u kombyen mendime për tema rajonale dhe ndërkombëtare nga interesi ndërsjellët, ku në fund në shenjë falënderimi u nda edhe mirënjohje nga Fadil Sulejmani.